Nga shtatori, nxënësit në Shqipëri nuk do të jenë të ndryshëm nga ata francezë. Nuk do t'u lejohet të mbajnë celular gjatë orës së mësimit. Urdhrin e ka dhënë ministri i Arsimit Lindita Nikolla. Urdhëroi ndalimin e përdorimit të telefonit celular gjatë procesit mësimor nga mësuesit dhe nxënësit në të gjitha shkollat e arsimit parauniversitar. Pra ky urdhër përfshin edhe mësuesit. Kush e shkel, do të ndëshkohet, para lajmëron ministri Lindita Nikolla. Përdorimi i celularëve tek fëmijët ka shkaktuar debate në mbar botën. Duhet apo jo përdorimi i tyre? Përgjigjet nuk thonë jo, por më mas. Të dhënat nga Britania tregojnë se pothuajse 70% e 11 deri 12 vjeçarëve përdorin një telefon celular, dhe kjo rritet deri në 90% në moshën 14 vjeçare. Chelsea është moderimi sipas specialistëve ndërkombëtar. Në të kundërt, prindrit mos të habitem se smartphone-ën dhe tabletët do të zëvendësojnë në mas sportet dhe kukullat e fëmijëve në listat e dëshirave të një fëmije. Në ditët e sotme, nxënësit e shkollave fillore fillojnë të kërkojnë, ose të themi, luten, të kenë këto forma të teknologjisë përpara se të mësojnë të lidhin këpucët e tyre.